Arditi boi. Tash t'kin me n'gjit n'zit. Qashtu e deja. Mirë shumë. Thank you. A ki vrej natën një dritë të? Po. Ashtu edhe unë e ku ku marë. Aja është që kamina, kena me hime punu në tonë. Po. Edhe unë t'je se për para së kanë drita, ku po vi natën për shatë tjera, ua, plët dritë. Gjë, erdha më kërku falin. S'ka problem, dhe s'ka përku gjë. Pse di në shtapet. Po, ku nga bu. Paka shumë peshot ashti. Ku është. Me dodena? Po, lidhje me dodena për gjëna tjera. Ashtë. Për çka tjetë? Pet vjenë së mitin. Okej. Okay. A? Ko njëre? A që me kemi ikë në reqi? Hade Samet. I kena përgju, po dëmë. Se ba mërë që yunë, dikuj. Samet. Hade për që të qëtë. Nëjë shumë. Ti një qëtë të lojë. Aha, hajë. Shpikaj e se unë për vjenë marrë, shumë një shpikaj. Ka përsa, të jesë shakë këtu. Qëka u bu? Shakë këtu të ti. Kam këtu që është loj kundra juve. Shuj. Kalëca, kalëca. Ka një këtu këtu që njëri keqë. Po ne, shefi grupit, që është një. Shefi grupit, edhe ku shumë i keqë. A unë t'ullu një lojë e fleqë t'a ke vrejt? Po. E kush ka dollë që ke venu t'i jebë? Je bo e kuna... Po, falemderit. Je bo e kuna... Po, kush e ke kuptu? Shpirt. Falemderit, po. E ku më kuptu sa met... Që shko ki ku nejë, kuna nejëve dhe ki kuptu që njëri keqë? Po. Kush është taj? Paka shumë, po. E ke kuptu veç? Po. Kush është taj? E ku më kuptu se me që më kuptu. Këllëza jemi, lonit. Së dhe kam i këllëzu ma... Pa, pe din. Sa me të ashti... Se din lonit. Këllëza isha ki kuptu kush. Ke je bom me qatë njëri që u kon kuna neve. Edhe ki kuptu që njëri keq, këllëza. Që e kuptu dhe anës? Pa, ku kuptu, tjerë. Pa, që posh. Hajë dole, më sërën kom, në ashtu keq. Erë që të të banjët. Pe, posh, që mi bom të ashtu. Albi këtu, albi Gati këtë njësë për mështë dhe shkurtje ta.